Pikrisht pse një kohë të gjatë jam marrë me këtë proces, e kuptoj drejt që kompromisi në fakt për Kosovën ka përfunduar me pakun ahtisorit. Kompromisi tjetër që ne po e bëjmë, është fakti që ne po ulemi në tavolinë me Serbinë, për kundër faktit që, si që thash më herët, akoma nuk ka kërkuar falje, për krimet e kryera ndaj shqiptarëve në Kosovë dhe akoma nuk ka paguar reparacionet e luftës. Me vetë faktin që ne ulemi në atë tavolinë dhe shprehim një farë mënyrë shtrim dorën e dialogut, bashkëpunimit, sepse ne kur flasim për bashkëpunim fqinësor, e kemi me të vërtet, e kemi të sinqert dhe kontribuojnë na drejtim. Për dallim prej Serbisë që e bën të kundërtën, pra shkatron ura, shkatron fqitësi të mirë. Prandaj edhe kur flasim për kompromiset, duhet ta kemi të qartë. Kompromiset sa i përket rregullimit të brendshëm të Kosovës kanë përfunduar me ahtisorin. E dyta, kompromis në relacionet me Serbinë ne tashmë po bëjmë me vetë faktin që po ulemi me ta në të njëjtën tavolinë dhe po tregojmi të hapur të bëjmë dialog për kundër faktit që s'kanë kërkuar falje. Dhe e treta, kompromisi i tretë është fakti që ne po pranojmë që edhe Serbia të avancohet në rrugën e saj të integrimit evropian, që është përfitimi themelor dhe më substancial që mund ta merr një shtet nga ky proces, për kundër faktit që nuk po e zbaton ose nuk po e plotson kushtin themelor për integrim evropian, që është fshinësia e mirë. Këto janë kompromiset tona. Dhe kompromise më të rënda se këto nuk mund të kërkoni. Nuk mund të kërkoni dhe nuk mund të kërkoj askush. Ne në fakt do të insistojmë që Bashkimi Evropian, siç e thash, në asnjë moment mos të harrojë kontekstin e relacioneve Kosovë-Serbi, sepse nuk mund sillemi kinse bota ka filluar në vitin 2011. Sepse ka relacione, ka një histori marrëdhënies. Ka një histori të cilën e kujtojmë secili prej nesh. Unë kam qenë 16 vjeqare gjatë kohës së luftës. Dhe kur ulemi në tavolin, unë dhe presidenti Vučić, apo kushdo që negocion në emër të Serbis, unë do t'jem e vetmja në atë dhomë që ka humbur anëtarë të familjes gjatë luftës. Unë do t'jem e vetmja në atë dhomë që kam anëtarë të familjes të zhdukur. Unë do t'jem e vetmja në atë dhomë të cilës i është djegur banesa gjatë luftës. Unë do t'jem e vetmja në atë dhomë që ka parë njerëz që ka njohur me cilë është rrit të vritën para syve të mi. Nuk do t'jetë presidenti Vučić, do t'jem unë. Ky është kompromisi im. Dhe kur t'ulem në atë dhomë, e kur t'flasim për të zhdukurit, unë do t'flas njëjtë si kur t'ishte brenda asaj dhome, se cila nane Gjakovës dhe gjithë Kosovës. Do t'flas në amër të tyre, sepse kjo është detyra ime. Detyra ime është që të përfaqësoj interesat e Kosovës, e jo të mendoj se çka ka qef presidenti Vučić të flas. Mos harroni që në çdo proces dialogu, parimi që e përmendi në Amerikë është it takes two to tango. Do me dhënë duhet pajtimi të dyja paleve një që një tem të vendosët në tavolinë. Pajtimin tim të LDK-s dhe të qeverisime nuk do të kenë në asë një moment që të diskutohen tema që i përmenda më herët. Pra, tri temat themelore, por të pensionet është me rëndësi të adim një gjë me qenë se është tem që jam marë me cilën jam marë një kohë të gjatë. Për kontributet pensionale të qytetarëve tanë ka vendosur Gjykata Evropiane për Drejtat e Njeriut. Kjo çështje tashmë e ka marrë vulën ligjore. Është legjitimuar. Kreçka do të kërkojmë ne në Bruksel është që të zbatohet ai vendim, sepse këtu kemi të bëjmë me pronën individuale të qytetarëve tanë. Pensioni është pronë e tyre. Dhe ne kur të ulemi, kjo nuk është çështje që për cilin mund të arrihet kompromis. Ta zëm të themi, ktheni ju vetëm 50% kontributeve e 50% mbani për vete. Sepse kjo është e drejtë elementare e njeriut, e drejta në pronë. As ne, si qeveri, nuk mund të vendosim që t'ja marrim një anshmërisht qytetarëve tanë 50% të pronës që u takon. Pra, ne do të vendosim në Bruksel kërkesën që të gjitha kontributet pensionale që Serbia i ka vjedhur, t'i kthehen qytetarëve të Kosovës, njëjtësi edhe dokumentet, qofshin ato kadastrale, artefaktet, të kthehen. Aty nuk ka negociata, aty nuk ka kompromis. Nuk ka kompromis në temën e të zhdukurve. Ata duhet të kthehen të gjithë dhe më lejo ta sqaroj. Natyrisht që shumica e të zhdukurve janë shqiptarë, por ka edhe të pakicave të tjera. Unë jam përfaqësuese e të gjithëve.
e shqiptarve dhe e etnive të tjera. Pra i mbroj interesat e të gjithve njësoj.